E kom ftue një mysafir të veçantë, të cilin e kom shumë për nga zemrës, se ma ka bo nona edhe baba. Vlla, selam aleikum. Wa aleikum selam. Mirë se ke ardhur. Merr gusëll të E, e lan hoxha. ahirit, e lan hoxha. Për shembull, çështja e pantollave. A është pjesë e qatyne të pandryshueshmeve? Po, Ti i di ka ma kry mirë. historinë, po. Do të mangjiti për kravatë ashtu. Që kjo tha, o pi sunetit apo. Që kjo, a Që kjo është sunet që Okej. kjo, kravata që ke buti. Edhe tha, unë të janë gjitha, thënë, lastek të gasheve të vogla. Pi mrena. Rroba e cila nuk l- shohet pi mendjemadhësisë, Mm. thotë është nuk e- nuk Nuk- nuk nuk e rroki përfshin, nuk e rroki Hukme. hadith. Temi gitarën, edhe ai i, i Jericho sot muslimanët e Andalusit e kanë shpi gitarën, apo kupton? Kur ka dalë mikrofoni për herë të parë, e Mm. kanë vu me një farë xhamie, e kanë pas vu zmadhuesit e zonit, e kanë shku një hoxhë që ka thonë a bon, ka thonë jo ki bi- haram apo bidat ka thonë. Mos dili fare se vret Po. plumbi, mos dili fundi se Pa tan shkelje, qend ka po. mesi me no Po, hoxha i po. fare. 2-3 euro kravata pi Ormanit i ka gjujnë bërllok. Edhe 15 vjet mbas peshe hoxhën me kravat vet. Unë pa folim lirshëm kështu pa pa dorë. Unë lirshëm jam ti vesh Po. mos Më po thonë, të ata ata hoxhallah që kanë ardhur prej vendeve t'i dhënon arabe edhe ty. kryesisht, veç pas ka, ka pason mos i trumpetu idetë apo. Mos e merr burimi ju kallzu këtë dynjë siç e Po. kjo çështu besoj unë apo. Sikur të dyjat janë të ndame për njëra tjetrës. O je me mezheb, o je me sunet. Kjo nuk ka e vërtetë vëlla. Po bëhemi si sinqert ta kuptoj, mos ma marrën një për për fjalë për fjalë, edhe ku mes sa ka gjithashtu edhe në fikën përgjithësi, a kupton. Po. Sepse jom rrit me çka me fetva. Ka thon filoni, ka thon filoni, ka thon filoni. E tha këto, unë s'po thon këtë tash gëzohen ata kënaqen hanefit, Po. fanatika, po kupton. Jo, po Kënaqen do që ja me thash këtë. mos me shku me studiu jur, juridikun për shembull. Mos me shku me studiu Mas juridikun. arrestimeve ku janë vllaznia jonë avokata. E kur i ka thonë, a ka njerë më të varfën se unë në Medinë, Resulullah thot kesh derisa i, i, i çelën dhëmballat, apo. Po kesh me të madhe pi njerit që ka ardhur me gjynah të madhe, o vllai dashur, apo me kuptu që të realitet. Xhematit ja ja nxim, ja ja ngulfatim jetën, kështu ka qenë disa njerëz e bëjnë. Vetës ja lejmë plot janë ndryshme. Poni rrep për ato që ka vesha diçka ashtu, apo kupton? Edhe prandaj ky nuk e vlerëson kurrë vetin këtu, edhe ato nuk dinë me kuptu kurrë, edhe mbet Bat do do batarë, ta merr në qafë 1000 lekë po. ta merr xhani. Që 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 po do.